vjetëve, kështu me bo muhabet. Rob, mu më ke respektu edhe unë të kam respektu Canë me gjithë. dy dy të bërtit me shky fyt, i shi motrën e grej hava, e grej botën hava. Kopila, jo me mu. Ec, du me nejt i herë pak qejt. Që i datën, grej dhe avil. Fluturojnë kartat e bankës. Ju njifni një, dy. Të të onë është minjera Florinit, dhe kara, diamant, flori, gjitha janë. Krejta. Qa do me bleti? Qesin edhe sërmne, nuk del prej këtuhit, pa mori gjo. Qa do ti? Bitcoin, e ke. Qa do ti? Flori, e ke. Qa do ti? Diamant, e ke. Vllak shiu motrën. Qa do ti, vinxha, 3 milion euro, i ke në ato. Qa do ti, do marrë muallias. Në shko se të pret burri huj. Qa doni, folni. Jo, jo, kam dhënë dorëheqje nga Alliasi. A ke ika? Por, Rob, me respektin më të madh, o kos, ti e di se du fort, edhe nuk kur nuk kam qef më të ofendu. Po kur futem live, me do që ju që i keni akauntet e mdhoja që kështu, ëh, vin do adresa o vllai, me do ftyra që kanë profili, me do emra ropshirash, me do ftyra, origjinal, sikur shenjt e valiasit kur dilshin si ishin të cof, që ashtu i paramenoj, për kokë të robëve, ti qifsha rob, me ato adresat, do emra pidh motre, do foto që i vejnë, pro pidhi motrës, o vlla, pasha Allahun, i vje era qatit, o vlla. Vëllai, po futi një dhet moderator të fort, se kam qesh me i mejme se të futshin 50 mram, ato ta kanë bo më keq. Në shatapë, për. Kam me rob shpije, kam të këtu qeshe. Ju qifsha rob në pidh juve që shani Aleksin këtu, ju qifsha motrat. Aman që karin mu, o zio. Ju qifsha motrat. Kush e shkruan një gjë më të vogël për Aleksin, motrën në pidh. O zio, mu, mu kush ka fol që qysh edhe dy vjet në Instagram, e deri më sot, mu veç majën e karit ma kanë hangër, se veç llafe kanë pas, motrat e veta mi kanë qit mjaushi, se mu në gjo, nuk më afrohet kërkush as me më cënu, o vlla, as kimen e flokut. Këto le të folin, këto le të shajnë. Këto shajnë në shi, o kos. Kush është i fitumi? E që qi. Rob ta 100% me dokumenta. Mundësisht, kur gja, kërkush mos ma dit një një ti e di mirë. O kos. E rrezikshëm nxjerr. Kërkush mos ma dit. Për atë punë dilni shani ju kopila. Shani ju. O ka, rob kelani me me të fort, o ka, rob ma balla. Rob se, rob, rob, Isha për burr. rob të shpit. Jam penuar, jam penuar. Qia rob. Vari karin, lash nam, bab dy kalamaj së po si legen, qia rob. Pi, qa bjesh, Kot, piva rob pes me gjake. dopjo, pes me dopjo, pa arë bukë. po. O ka, rob të molla e kelan të fort. Për krye të rob, është imagjinoj, five minute later. Për kokë të robë ma ballall, se e ke pas në gojtane, rob shpije. Po, për kokë të robë ke qesh edhe ti me ta. Rob të motra se kam pa hiç, as kam hymi pa, se mi të trunë. Ata qoj, Jo, jo. ata qoj farë. Hape ta shof aty. Ata qoj, ata hapi? Hape, hape. Okej, prit, Po hape, se ku qa ka. rob. prit ama. O, kos, ma shumë e fortë, kos, rob, mos më thyj mbrapa se jo do me mula në i gjo. Jo, nuk ka me... Hajde, hajde, nuk është me qa. ma qoj, ma, ma qun tjerë. nuk është me qa me mor burr. Hape, hape. A kam thënë. Fura drejt. Atë pëlqej, si djalë kështu. Five minutes later. Hours later. Do të më mshin mbyll sen jo çuna. Nuk pranova. Do të më qi si shiu Gucci. Edhe unë nuk pranova. I thash jo, vari karin, më mi po rri me halle, po karin mbyll s'po e marr. E kishin përzi keq më pidhat e nënës. Dhe këtë ka thënë, o kos, pa kam thënë nga nervat, po kam qenë tap, se di që kam thënë, por kam qenë shumë keq. Qia rap në pidhe dhe Shakari jam, bro. Vëllën e votër, o kos. Vari kari në për... Ore, ore, ju shifni vesh, kur ta shofish memër, kur i hap sytë kështu. O, marova për krajavit për rrot. O. O, e, o, e, sot pa ne marë. Skuja. E rëp e shpis ka shku ka 200.000 shikueshmëri o kos për zotin 500 direkt. Rëp më. Ai më kajze lea pije së kos. Ti mrapa në prova ti ke thonë, le që atë folin sa dush. Ne e kena pa në tavolinë. rëp. Këto e kanë pa kështu, se unë i kam pa për sa afër, po ti. Këto le të folin që duan. rëp. Të mbroj shoku. A, a, e ka i- zarm. A ta fusim këtë tashën, o dzio. Jo, jo, parë zotën, në respekt për tashën, po. A shë ngruje mirë, po. Kam dy fjalë për Zion, thotë, e dua shumë o Zion. Për zotën, do tashën e na bën halal, shok. Jo, shtash, se shtash, kena një muhabet shumë serioz. Nuk do Zio, për fute, fute, po sy të pa lejen e këtij si me fut. O, kazak, a bëj muhabet? Po, po, o tasha herë tjetër ta msha zemrën. E dua fort Aleksin, si Armandon tim, thotë. Zio, Për zotën, qa Zio, ro. e. Rob të shtëpisë mos merr më që atë mall, që aty ku e ke marrë që së radhë. Rob të shumë malli keq, a qifsha mot. Për zotën, më pas ra mu, pasha Allah nëse të kisha thonë një gjë më të vogël. Ne kam pa shakar. Më vdek dori, më më pas sha, me shta që ke boti, rob të shtëpisë u shash. As nuk prek sha me dorë. Po jarë se gabim bëna me semin, mos... Për zotën ke bo gabim, Gabim, gabim. realitetin, fole qa doje ai, ama i madh, Po, po. edhe më bosi me të paprek ai i pari, i thoshe zot një ha. Krejt që ata si mi ke thonë mu, ma e për veti. Vërtet është. Po si isha në trut mia o Zio, por se i shive nonën. Po jo mërzo, e na ta e pa, O Zio, kur je i pim ti me hy live, a e di çfarë të shamesh mund të bësh ti? po rob e di, por po shyqyr se ma hishin telefonin. Po ha pra edhe unë si puna jote, rob, ç'a me bë. Zotin. Po vetë erdhi të më provoku Zio, se thoshte flutra gjona për tatuazhet e nuses time. E prandaj ja gravova, po, a kupton? Vallai s'ju kam pa përpara. Po, rob të motra, prandaj ja gravova, ose më ngacmoi rëndë, prandaj e shajta, se s'kisha me e sharë. Po ti mos Po më ngacmovi rëndë, e durova 2-3 herë, mrapa o Zio. Ma kupton, mrapa allin, rob. O loko. A Kuksi jo në Shqipëri? Kuksi. Qa është kjo Zio? S'e di. Po pse më shkruan në TikTok? Shkruaj në Instagram në faqen tonë, unë kthej përgjigje direkt. Është ta kalojnë mesazhe shumë. Gucci 2 të bishe, nuk hyj më me Semin live, nuk vë, as pa nuk duan me Thjesht gabim o burr, se nuk duhet me u sha me u bo, po e provokovi shumë o burr, ça me i bon, provokovi nga nusja, nga kalamajte, nga shpia. Ti me një akaunt tjetër. Edhe mrapa, Ti ma normal, jep ti ajo. Se me më provoku, me më shajt kush, normal që edhe unë e shaj. Kalon ka kjo tre sa gjë. palë të plotë të gjithë. Po robt edhe nga motra, mirë shkrujt e tjerë, se si ma i men krejt. Po nuk ka gjë, o burr. Isha dhe nuk bëhesh si Gucci, jo, jo, se s'bëhem si Gucci, s'jam Gucci. Pa lidhje Gucci e tjetër tjetër, mos e prak Gucci, s'ka pse më e prak o këza. Se dajta ati jam rrit me të, Po më unë se shajta. për zot. Jo se shajta në vdek familja, nuk shaj njerëz. Nuk mujnë se mrapa në marrin atë, s'kam fytyrë me net me to. Se jam rrit me to. Që thot Edri, më Edhe duket se thotë të që krujt po vetë ty, kastratin. Mu krujt edhe mu i qiko, Eder. Mu krujt edhe mu pak, rob. E palamrove 3-4 herë. Po Moraldi, po, po, e krujta vetë në fillim. Po. Ne, i sa më vari desh, tani e bona gabimin i pim. Pse ti e zio, s'ke bërë njerë gabime i pima. Ta dush. O loko, e loko jonë, më. Ki kujdes, po jare, kujdes. Ku lum? Kena marrë masat. Me Rezartin si i ke punë? Me kë? Rezartin. Fut atë intrigantin. Një sekond, se thot, më fut të t'ja thëm një dy llafë se i kam për t'ja thënë. Po, ore, fute. Ore, kush i boni mute të burr? O Eder, a ta fusim dhe Ederin? Por, kush i boni mute re? O Zio, përshëndetje. si je Rezart? Mirë ti si ke qenë, nuk E, ka, jo, se e, sot kanë ti- ngel. Ko ka një pyetje shpejt, se s'kam vakt. Edhe sot kanë ngel bërë që vëlla ti përfundon Po vëlla. i ka re ti që ta përfund ti Mi s'ke fut puk me hangër ti mi pa fut bon. qik WhatsApp o vëlla. Mi Diler fut jashtë par bon. Isha atë zi është, isha se i bi me us me uzimit. I ka re sa. E, bëj shaka, alegja, Dil mos jashtë. jashtë të the. Dil jashtë. I si ishe, di unë futi thuaj I që. ka burr se ti nuk je, nuk tani ti do të ngatrohen Bëj ata në këtu. shaka, do- mor, o pis. E, E, po, po, sa qa unë, djali jam kur erdhëm taku. Qa djali o duke, tregoj Aleksit pak. Aj, unë kam me t'i tregu Aleksit. po Çuni tregoj mirë ai je. isha çuni mirë, ai isha i keq, a. Çuni mirë je, po ik tash. Iqa zi është është intrigant. Rezart, love you bro. O Alex, ruj zotë, respekt. Dhe ti, o vlla. Veç tash të Ik. ngasmoj pak. Aj, shkruj WhatsApp, o kos, mos e vrit menin. Hajde intrigant. Mirë që Alex, mirë që. Kryt zoti Rezart. Edhe ty, po. O Eder. Po Zio, ça bën Zio? E, qa ba, mër burrë më kanë me të me të njerëz për kozakun sot, unë qa faj kam, këtë prej Tepelene, unë jam kuksion, ç'lidhje ka, ku a kozaku, jo, këtu jo atje. Po më lini rati, të më lini në punë teme, i kam blloku gjithë ato njerëz, robt, edhe njerëz që kam njoft i kam blloku. Sa herë i kena thonë këtij rob të shtëpisë si milion herë. Ja mo e kam me, për, për I ta rrjetës gafa rënë i bën gjithmonë kur pin. E Është ma ne 24 tjerë orë. ca nga të mojnë i fije kë rrp, fillon e hap Është testin. Jo, po edhe është 24 orë deshe s'deshe, ja ka shiro për rrjeteve sociale. O kos, s'ta qonë kush më i ndjekëm se shto 24 orë se ti. Qa da, po? Po ka të vinë mër, mër, mër kozak, ka të dalin mër vlla, ka, ka i shet këto ide. Se me rrit audiencën, kozak, me rrit, mu përfol. Mos të kanë pagu për kështu ty, kozi. Për Me qa? hek vëmendjen prej Prej janë ato protestës. protestat. Mos të ka pagu Rama, Po më kanë duket. qanë trapin, zvreneksin, zvreneksin, zvreneksin. Ja, ja, edhe rëp me thënë të vërtetën kur e menoj me qetësi, jo për punë frike, por se për punë frike, Po rëp si lënë në të frikën, ore, s'ka leje frika, po lënë mos u merr Po me kur e mitat. menoj e vllai, e kam krujt vetë bythën në bishë, me rëp shvije. I kam Kam shkrujt rëp dje, e të kam ashtu, po që di unë kishe dalë di vllai për situatat. Fillove të shoh të bë moderator, unë s'di gjë i herë. Mu me Më më hek, futën ata njerëzit që po më shanin nga rëptë, po. mu me më hek për moderatorit direkt, mozi. Jo, jo, o vlla, unë kam shajt moderatorin që më futi njerëzit live dhe më shanin nga rëpt. Pa pra, po me e myll TikTokun kur ti bëjnë, se ti kanë bëjë dy herë këtë gjana. Se po e vari karin e bona edhe gabime, po, më rëp shpije. I rash në qafë dhe, i rash në qafë dhe semi, tu më pa në atë gjendje ikë, vlla, mos më ngacmor. Ja kupton, se unë me, me, me pa zio në atë gjendje, unë se ngacmoj. S'ke me pa kur dhjo në gjendje. Po mirë, më burr. Unë e ke pa, pija, fut shpulla vetit, të msheli live-in, vazhdoj t'i gjyj drejtit. Pa, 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 Ti e ke provokua kozi, e kam provokua bishë, rëp të shtëpisë. Dhjo fillon të knu vllai aty, merr mikrofonin e bën E kam pështet. provokua bishë, po ç'a me bë tani. E bona atë gabim, vari karin. Pa dashje nuk dosha. Sa me bërë. E, Sa numrove? Patient, 16 copë. Ari, kari, tu ha probleme katër, tu qenë mirë e bukur, ha probleme. Sa frikë ke më burr, thot njoni. Po lënë Bishe më për me- të shkruajnë komente dhe sa frikë ke, ç'lidhje ka frika më shoku. Kërkoj falje, më Po, fal dhe ti nuk më ka bërë dhe Allah se zhami jam do të kënë njerë, drejtë, më tam, kërkoj lesh. i pije, nuk është dhe zhami, jo. Kam prek edhe pak kroskotin e kam gërvish se duhet ndrua ajo copë. Kam prek edhe mrapa kolpin se i me sorry. Veç mrapa kolpin e kam një 12.000, mos gabofsha. Sa është karbon, veç mrapa kolpin, poshtë, Jami më girzan rrugën, o këza, ndesha ma hap me dal. Vin komentuesit e ke me shera, mja u verifiku këtyre pidhave të rëpëve këtu që e ke me shera, e tha e unë se s'është me shera, a kupto? O Zio, o më më zët më Zio se si një interesi po me marr me qera, sa bandita e asaj gjajet më Zio. Nuk ka pidhane s'mat me shera rëpt. Po një atë pra tash ti, dëm kujt do më mush mendjen ti, ti do më duk ti më duket do më mush mendjen Po vetit, isha tash i ti pi, jemi ajo. o zio, isha i pi, mo etër, se se bëj ma ditë se e bëhet nami që a thojnë këtore. Të thu më shoku duhen 4-5 mijë euro në ditë rëp me e marr me qera. U këta Ue, u plak, e kuptojnë kam këta. bo të sopar, e kam shu për Zvicër, po s'kam hyp më mëtar. Bile një shok e pat nesmën atë mas nesmën. E ka pas se më pat thonë aman për dase me sunja kthesha se s- Shtashti nuk jau la makinat, përveç se flamuri që mi merr makinat, mi qon në Zvicër për servis, nuk ja la kuj. Se boll mo janë prallë me makinat mia, nuk jau jap. Dhe Jo. Ti ke pas makina përpara, më nej Lamborghini i bardhë, më nej pate marrë Ferrari tjetër, ky tjetri ishte i fundit, ky se ndryshote kroskoti e këto. Që na s'kena arrit te Ferrarat, të ça kena pa. Po zio, por zotën, o eder. Edhe Ja u kam lanë krejt, o ja kam lanë e burrin e huj, ka shku në dasëm me gjem thy mu plak. Tha, sha bano ti, e me i dha ta e pa, i tha shu plak a një mirë, nuk a një joti. Po merre e shkom dasëm me ta. Prish punë xhami. Për robt e shpisë. Merre e shko. E, mërë kozak, bravo, që shna ke bon, kena majtë zi sot të ndita. Por, zio, por. E, mërë, Duhet duhet mu mërzit, duhet mu mërzit edhe zio ja. Zio e din se Robt e shpisë, o eder. Jo pse mu mërzit, po, zia nuk është si ti e zia, zia e kupton. Mu me, po për krye të rob, dhe mu me më pa ofendu, pasha Allahu, nëse i majsha edhe hatër plaqa, me shta që ka bo, ama se e shini rob të burë, se robi s'është në vete, se shife. Shife do plak, janë të na shajnë njerëz si seriozisht po lam shpirtin për to e sa çona prej tavoline po na shajnë. Më fut se do qesh, thot, o tasha, po nuk do orë tani po i këti tjetër. U fiksu tasha, o zio. do me të beku. U penu kozi, u penova pra bir se e gacmova, si mos të penohem. Rotkari, u penove. Jo, bishe se kam krujt dhe bythën vetë. Po s'më intereson re pse as e njoh as e di as s'kam pas për muhabet me të, më të thonë kush do që t'jetë. Masanej, edhe të tjerë që të shtyjnë ka herë kot me muhabete në gjana ngacmojnë. Ti E di direkt ça më je boni prerë. Peqinci tani re. Ha? E di Peqincin ça më boni tashi. Ha. Erdhi e fut, e pash live ja çova direkt kërkesën, se e dija, re, sikur tani që do më thoshte një gjë. Edhe Kastili ja çova. Edhe më tha, mos sa më pa, tha, nuk rri live me ty, tha se ke shajt Semin. Ndërkohë që Semi se përfill fare atë. Po mi ç'lidhje ka. Si ç'lidhje ka? Ç'lidhje ka, ata s'mund të rri se ke sha Semin. Po. Po mirë, më vëllai, ulla marrë, robt. Po ashtu pra i thash. Ti je të tregu si i kam rënë qafe, gabim e bëri. Lesh të shti, ai që e shok nuk ta thot ashtu. Po pra. Na të njohim personalisht se kush je, pse më mos me të njoh se kush je, bele edhe na kishim pas menime tjera për ty. Na e dim kush je, ti si je me pi alkool shoku ti. S'pi mo vari kare. Jo s'pi mo, s'pi mo, nuk je. Ti pi, po mos u fut live, bro. 5 me dobi o Edër Pjetër. Ja, o zio, pas me dopjo i duke njerëzit bubreca këtij. Jo, rob, kur shoh këta më kujtohet mendja. 4.000 veta janë live atë zirë. O, ai më sa është qështu më kurrë ka zërëp. Qajo pije më na kanë marrë në qafë për herë. Si plakun tim pija ka marrë në qafë edhe mu është u marrë pija në qafë. Mos me pi, bro, robt. Se ke fëmijë me rrit. Me rëp shpija dhe plakun tim, veç pija ka marrë në qafë e unë kari i rritu pi pije prap. E pija ka marrë në qafë shumë njerëz. Shumë robt. A ta ve edhe herë me emrin o kos? Ve. Ka i thojnë qa ke Alex, pse po po. jo, jo, zë vej. Shkoni shqip një kozin kur fle, edhe veç shqip jam vëti. Unë për shembull, ajo gjo që thot ky, që është i pim, nuk ka ndodh e nuk do ndodh dhe kurrë. Se s'është burri huj ashtu, sikur Qa ka fol kyrë? Se nuk shkon me meshkuj, ka femna se i rrinë më radhë. Por, shoh këta, kur është i ngjit llava ati, hap ato sytë kështu, edhe, po, po, nuk mundem me fol fiksur duhet. Se më ne i dalin pre pre të. Qa me lëshu, qa me lëshu, mo. Ore avatar, qa të lëshoj, qa të lëshoj. A do na karikosh në që atë zio? Rob të meriton me kariku, që e linkun që tash. Uuuu. A rob të shpi se meriton, pra ma, ma kariku kozaku. Për kokë të rob e meriton. O etër, me meriton një një mirë robt. Po rob të shpisë. Jo, ku me hy, ku çohet? Shko të vetëm marketi, vlla. Po, po ku çohet e para te Kur e bëje kopje, re. Ku çohet shia rëp ti ky njeri sa herë i Po bani sa ta i sa e gjana. pa vlla, të ose të dëja. Ky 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 s'di ka me me mu marr me ta veç. O avatar, po kot me ditë zio se pse e meriton. Qifsha rob, po ka shqiptar në këtë dynja se s'ka kesh me shta. Shumë e drejtë. A të pëlqej si djalë kështu. Five minutes later, two hours later. Do të me mshi mbyll semi o çuna. Nuk pranova. Do të më shi si Këta ne gjanë njerëz e gjana herë këto. A çova o zio? Po, po, po rob të merito, o plak. O, qa thua, kam qesh sot të nditën, o shok, rob. Unë s'dal nesër, më rob shpi, unë s'dal për shpi, se po më gjena i sharra në mu gatru me milet, o plak. Më rob të shpisë këtë që qeshme. Zot bjere marr thuj. Po da e mirë ditë, aman daj. Aman. Ja ku i ke koz? U, direktor. 10000, o e ke, shte e ke i zero, si 10.000. do dhe 10. Jo, i mi. O hasi, avash o vlla. Avash se ka qenë i pimër. Avash. Bismillah, emër, qa keni, or, qa keni, or, me rob të shpis, qa keni. O Kozi, kërkoj falje Kozi me më një mua dhe E kontra po unë tjetë si I kam kozaku kërkuar dale bëj falje, post. ose më i bëha lalër, më rëp shtëpi. Qa me bë, isha tapë bisha. Rob dale bëj post, mos ngjo tjerë se qa të folin, jo interesi, jo t'u lëpi, jo këta, jo ata. Ja, me jo i kam kërku falje. Ose Falja më i po bëha të lalër atos. bisha, ishim tapër tani. Qa me bë, ti erdhe na provokove, unë tap. Jo na provokove vëlla, ti flet për veti, nuk flet në shumës. Ti për vetin tën. Në një na provokove. I thash pra më fal tani, qa ti them, o, kur ta shoh në herë vet, do i them dhe vet. Vëllon. Oj! Ngjo vllai. A ish na të nën moje tane? A 23 është tash. Me pas fut ti. A 23, okej? Me pas fut ti 0.5 ishe 200 euro plus. Sa thua? Va, isha 400 euro, tani kam 3 1300, isha Po tani për 1400. shembull tani që po flasim na, e jep ai, a jep ai sinjale Po jo, zemër sa jam në punë veta, në hallet veta, ai jep ditën kur ka sonat e veta, oraret e veta. Prej orës 12 drekës deri në orën 7 mas ditës. Të rrim në kompjuter aty tu të hap syt, në të kape zonën që do. Po vetëm në atë orar ti jep ai dy sinjale dhe mbaron. Po, në qata, tek sinjal, që o, në herë dy, po tek. Një që pra molë me fitu një 100 eurosh, 200 eurosh, edhe me e fik, me prit nesërmen. Po Se po çfarë nejtë thua, vlla? mrente, do i lësh. Po vllai, po çfarë thua vlla, fitove 100 eurosh, 200 eurosh, mbarove punë ti, çfarë do ti më? O pra e fik, prit nesërmen. E Sa ashtu i fik, bie më prit. mirë ik luj rulet, shi i motra. Vlla ti, ajo është i, i, i lojë që burri botës thotë ndiq mu, dalësh plus është. E kozi, pre po futesh atje kozi. A, ja shifsha nanën, është i bixhozit s'na marrë në qafë. Po kozi i thot kozi, Ti është shumë. ti e për këtë punë ti rëp të kozak. O plak, Qa kush rëp? është të thonë me hyjë, kozak? Rëp jo. A, lartë, rëp. Ore, kush është të thonë me hyjë? Shive, shive, o plak, po, ma e pa kush, shtanë që shtu, thojnë me vete, qa pallë është kyrë. Që ato që bëjnë trade, kur na shohin ne, tash të bo muhabet edhe ti ta e mshel kamerën në sekond thojnë, qa janë këto budallajrë. Se qështu kam pas bo unë para një 8 muajsh. E gërti, very kars. Direkt në direkt në profit kozi. Kozakut, kozakut i thojnë komente, futja poshtë, futja nelt. Anash nuk del të s'ta siguroj. O kamera poshtë ka me hypë sipër. Zio. O, çuna ika ju rrit zoti. Zio, po ma bon atë më thuj. Ma le Ta numrin. provoj. Pa Ta qaj. le numrin, ta le numrin në Instagram. O, p- ma le numrin në Instagram. O, vesh durim, o plak. A keni durim? Në prit njërin, jeni fix. Po s'pritet njërin, harroje, si puna eme me bo ping-pong, si unë Alba Nikolla, si bo si pizza me. Ika ju rrit zoti. Çuna natën krejt. Na, rrit zoti. Natën olsa. No, no. Iku poshtë, më duket se kanë atë hik atje, ta e thy zonën se ka marrë likuiditet si për sa dush. E Po jam shato, të jam të ik është një në djalë që na jep sinjal. Tryt E zotin no, kështu. ju rrit Po zoti. Idris, Ciao, natën. Natën, o pëqinës. Natën ju rrit zoti. E kozi. Na fikur. Jo mër na fiku, më fiku thuj, ty na fiku thot. E zën men fike e prit, fike e prit, o njeri, o. qa të thash mër? Qa të bëj Alban? Qa të thash thot? E ka thy zonën, jam ta e pa anun se shof komente. Bravo i qoftë. Ishe plus me ka një... Ja kapa 300 euro tani o zio, se më fikur. Por e si kape 300 euro, o kozak? Ja nala 300 euro minus, jo kapa 300 euro plus. Bon ropt, Isha 300 minus, ja fika. Ja vuna për lart, 300 plus, ja kapa për kokë familjes. Qoma pak screen? Po. Qoma historikun screen? Po, Shife. Po rob të shtëpisë, po ç'a pidh dhe nanë, ku i ka hapi ky? Ja paska paras pidhi sam 0.5, ka hum 2.0.1-sha, shive pidhi sam çka ka bo. Ja ka ras 0.5 o zio. Shtash hala fitim një 100 e sa në kreç të lëvizje që ka bo. Ja paska paras 0.5. Po, pra, le të sa, le të më ne i hup tana. Ka hum 0 2.1 është tash në fund ja ka rrë 0.5 direkt. Jo, pa pa tre cop. Kështash, sa ke hap? Dy. Ne e bëjmë bigjoz, o plak. Ne e bëjmë bigjoz, po edhe bigjoz ti shet djerës të orëzia. Ti shet djerës të re. Djerës ti shet rëp të shpisë. Ama ke se ruleta që shtu si lujmë ne. Të shifsha ruletën, të shifsha zarin. Ja për shembull, Idrizi sa mirë të këshirë xijën live. Shif çka ka bo Idrizi, shife. Shife këtu te grupi ku janë që, ku janë çunat që kanë fut lek. Shife. Shi ku e ka fut të plak. Te 350 e ka vu sell. Me 0.05, Kozaku lun 10 herë më shumë se ky. Ky është 140 euro fitim. Mhm. Me 10 herë më pak se Kozaku. Tu na pam live o Edër, me 10 herë më pak se Kozaku. Që Kozaku do të ishte 1400 plus. Po po lët safe kë. Po qa thu o zio? O Idris, mos qesh o zio, se aty lut lekët e mia, ja hakari këtij. e. Po fitova, të të fitoj me i gjë. Se kujto se më jep më jep ajo pshir brokeri mu lek. I këti tham pra se duhet me A di kanë çfarë lekët e ka pasar veta. shpirt? A di çfarë më kanë marrë një ditë në telefon, isha në Dubai. Merr në telefon ky me një tjetër. E më thot mu, ka marrë filani 50.000 dollar, nesër jam në Dubai, edhe unë kontrat me VT Marketin, se qa fillun të u prallis, o vllai im. Se qa fillun të u prallis, qa s'folshin, qa s'thoshin. I ngjosha ka herë në për live, thosha me vetë. Kontratën unë, ishin bo një 5 mi hale shërëp të shpijës, e thëshin, veç unë kam kontratën, a i të mbrojt një një tjetrin, në veç ne jena që kena kontratën e rregull, tjetër kush Shqipërisë ka kontratë, i shifsha të me vete, e qia rop në pjell, shmë ka gjetë belaja me tore, shifsha në komente. Normale ja Alex Visha është mashtru, e pilli sa. Të shumë me vete me qa publiku jetojmë. Merë ky në orën 8 mjesit. Në 7, në 8, kur më ke marrë? Edhe sa ke marrë, më thotë ti. I thosha, pasha Allah, unë s't'i japin lek o kozak. Po aty, aty ke mundësi me bo kontrata lloj gjana, shot zio. Për shembull, ato njerëz që çojnë shumë sinjale, kanë kontrata tjera, o vllai që ai do me bo se më shumë gjana. Vari karin se s'më intereson. Po ke kontrat me e bo dhe me 40% të humje të njerëzve. Njerëz që humin e ke kontratën. Po. 40% mi marrë lek ti. Një herë më pa thonë Klevioli, tha Alex, këne e neje, kur i kam pas thonë ma sherë pak. A më thot mu, ure, thot, është fiks, ja qova kontratën, Kleviolit ja qova edhe qa përfitime shka me kret. Tha, o zio, tha, po qa ban qështu? I thash, o zio, jep, i thash, se s'ma të më hangër kafë. Mu më duhet se s'bo do i bëj 10.000 veta, ju thoni nuk bëhen, për zotën do i bëj. Vetë se jam të net pak qetë me TikTokun, e do t'ja shi robt do ta bëj një herë rrëmuj. Kur t'i kem ka 5.000 veta në live, në për natën, në për darkë, ka 4-500 vetë kam i regjistru. Për kokë të rëbë. Sa i ke bo, sa janë shtash? Pa i ke 17. O, Elo. Jo, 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 Ozi, jo. Po, Njerëz që po. kanë investu lek. Janë 671. Kurse këtë grupin tjetër du ma e shua, këta që janë 18.000, Si që shele. Këta du ma qua. Në në vëzhgim, o, në në vëzhgim. Janë 100 e sa mi. Minimumi. Sto beso kush ty jo. Do i shifni, thuj, kaq. 671 vet janë që 7 muaj thuja që më kanë besu. E kam lanë famën me mra mu shtu, nuk më ka lanë famën me më kopile. Unë jam Alex Visha, kopile. Në gjudër. Shko Gozak, shife si është. O Zago di vinë komente këto, blej USD flash s'di qa se si marrë vesh të ky direkt i krëpt. Shkoj lart, ngjitu poshtë. Jo më vllai, jo, jam. Jam për lart të zirë, të më lart, oj. Vidhë motrër. E 300 pas ka pas rëndar. Por e ky kozaku ku e kam mshel? Shisha palla e pas ka e pas ka pas mshel të, të 300 e dumajta. O ka së di rob, ti e vesh sell, sot kam njoft vesh sell je. O Arian, unë jam Alex Visha i GoFondeve. Të lutem, a ke mundësi me ma qit një provë? Vllai, a ke mundësi me ma qit një provë kundra Alexit? Ose të qifsha rob mu mbrim pjellë. Se nuk jam të fol pis sa të shkoj deri në Shqipëri. Po do të flas pis. Po kam i qik ca pushime për të maru edhe kam Po marrë zio, po fus këtë landin se do më rriqë. O Lando, rriqë. Kam marrë edhe familjen këto edhe mrapa në vazhdoni ju je në Turqi, s'ka pidh motre që ju ngjo. Pritmi se do të shkoj atje, po do ta bëj një gërdit madhe, siç zbres me kom në Tiranë. Okej? Kur të zbres me kom në Tiranë, flas. Se me bo si zagar prej Turkijes më shko. Hiç për zotin mirë, po jo. Mirë, mirë. A me, a do, a merresh me trendin o Lando? Ka pak. Si je o Alex? Lan, si je, zio? A je mirë? Mirë, mirë. Mirë që je. Valla e mirë, o zio. Landi nga Kavaja, o zio. Mjef pak a shumë Alexi. Pak a shumë. Faleminderit për prezantimin, Kos. Gango Kavaja, jo mafe. Por E, ka po çet- ka Kavaja se dush. Që të bësh, shikojmë punën tonë, ke parasysh në qetësi. O gëza, gale se të kanë ardhur njerëz shtëpi, mos e mshele me dal kështu se duhet më pas burrni burri. O va, o qa leke të. Qa ka me Kavaja se kjo Lando. Se ku nipi im? Vinë i lënë dhëm mish me del jashtë E, dhëm tjetër. O, o Kozak, Jo, rri jo, urt, sa ne. rri urt se flas me nipin tatën për ditë. Tu e ke rob, tu komentu nipi tjetër, kam katër nipa, ky është Dario E Laçi, di, ky është nga e Laçi. di, e di. Rrin Kavaj vaj. Po e di për burr, normal. O Lando, du me të pyet, në Kavaj, pse janë çezmat shumë të ulta? E, po është pak e, për për respekt dikujt ndoshta s'duhet me folun, e kupton? Po jo më thuaj pse çka ka. rob. Po të shoh këtë histori për shembull nuk e di pse janë çezmet se O Jul, për moshën që komën Krejt shokët e mi i kam në trade Ta o. djegën e ti më god. për moshën që komën jemi ri se çezmet janë bë para 100 vitëve o koz. O vlla, pse janë çezmat e ulme? Kaq du me ditë. Janë me pi ujë. Po pse të ulme? Tashi kur kalojnë kalim the se Kavaja është qendër që kalojnë gjithë ulën e pinë ujë. Po pse ulës? Po ne vetë e pim gotë, nuk e pim çezmet. O çuna komentoni pak pse janë çezmat e ulura. Komentoni ro. Ah, kozak, o kozak. Komentoni pak o çuna. I kruhet vetë. Pa lini me ato historitë e kohës. Me tra portofolin në tokë, zio do të me lanë në tokë. Me se kap, se dhe kap. Se kap, bro. Po po, po më tra kapeli o kose. Si bëhet? Europë të shtëpisë as nuk e kapi, karisma. E le, në? E le aty. Ja, mos kini frikë se. O çuna Po, keni të kujdes kur t'ju bine i gjë në tokë në kavajë. Ue sa ka hyp rob të shtëpisë. Direkt foli veç Se vuna më vdek motra.